là. Tais-moi. T'as rien. Ok, ça t'est bien drôle. Hop, hop. Je te parle de ça de plus, ça va. E çıktı o. Bir de bu arada mazamı da. Ben sen benim daha bu abim ıski sen. Fakat çek o kakasa. Razı et tre. Dakika. Şu şu şu. O tu sayın bu arada. Aynen. Bismillah. Allah'ın kabul. Amin. Haydi. Hazır hadi. Uha. Parmen kadı kış niftar şazatına. Uha. Avrıyın ya. Ta. Ah, je suis là, tout le monde. Ah, je suis là. Et elle fonde la dite à ce dit. Ah, c'est moi, il va oublier, moi je suis pas d'accord. Ah, il y a un as-i. Moi je suis capable de cette moulin de l'oxy. Elle va pas commencer. As-i. C'est ça. Moi j'ai. Çi bağla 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 bağla. Kio. Kio vitsa me prish. Apo kupto. Tani me supë dhe tani i hina i mejkit. Koft kjo smet. Ndo këtë të sejrë? Allah i ka bërë. Apo janë ishë? Sen bakan şu lokur mu? Kadar mı tıkır haş lak lak lak? Merhaba diyelim. Yo yo sorry. Değil mi? Yafırma ya da. Yafırı. Ve şöyle diş kadın mı? Diş kamami. Sonra mazan diçiş. Knatsi ben yeri knatsi. Çocuğlar. Knatsi. A shkum, i qënë me qëta, t'i lajmë, dhe gjithë për të shkum të rabia. Pa, më sajnë... Uop! Je, tre dit i kalu me sukses, edhe katër të në kofë kismet, me kalu me sukses. Je, na, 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 unë pa ka qëtë. Shejtan më shelja. Se ti qysh Ramazan do me vove se va pjeri. Apo? Dite e katër ta. Shka stiri be zoni? Du, nam se kjo anë isë pas ka thi. Ajne isë. Po janë isë se pas me një valla. Ali bismillah, Allah'ı kabul. Ne maç veysi de ya? Hayır, sınır. Baslan kuşuma. Şöyle. Atı kütüye tatlı film çekin akşam bahar. Se ka bezon nga atë koha për të rabia. A e vishta shi linë sa ki ja shpejt. Po të ka ka ndru se halë t'i be.